Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, mëshiruesit dhe mëshirbërësit. Shumë të nderuar vëllezër dhe motra, ja ku jemi në ditën e dytë të muajit të bekuar të Ramazanit dhe lutim Zotin xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu nga thellësia e zemrave dhe shpirtrave tonë të pastërt, që Zoti të na i ketë pranuar agjërimin e këtyre ditëve vepra të mira dhe për hir të agjërimit të madhështisë së madhe dhe hukmit të madh të muajit bekuar të Ramazanit, Zoti xhelle shanuhu të na ndihmojë që të rikthehemi tek Zoti xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu. Me që këto ditë janë quajtur me plot të drejtë edhe ditët e shansit të jetës, pra ne të shfrytëzojmë këto ditë që të pendohemi dhe të rikthehemi tek mëshira e Zotit xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu, tek ai nga i cili na vije realizimi i secilës dëshirë, secilës nevojë dhe secilës kërkesë që ne e kemi në jetët tona, secilit hall dhe breng që kemi në familjet e tona. Prandaj hapi i parë, gjëja e parë të cilën ne këtë ditë do ta bëjmë është pendimi, rikthimi tek Zoti xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu me sinqeritet, me dashuri dhe me ngrohtësi të Zotit xhelle shanuhu, të përgjigjemi edhe thirrjes së Allahut xhelle shanuhu, i cili që nga dita e parë pra ka marrë gjithë mëshirën, gjithë rahmetin, gjithë begatitë e tij dhe ka zbritur në qiellin më të afërmin me tokën, duke na thirrur ne të gjithëve pa dallim për rikthim, për pendesë dhe për kërkim falje tek Zoti xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu. Dhe është Zoti që ta shfrytëzojmë këtë muaj, të shfrytëzojmë këtë ditë për pendim të Zotit xhelle shanuhu, në mënyrë që mas pendimit të kërkojmë falje dhe të kërkojmë realizim të secilës kërkesë dhe të secilës nevojë që kemi në jetën tona. Wassalamu alaikum, rahmetullahi taala wa barakatuhu, paqe, dashuri dhe mirësi, paqe kudo që jeni.